Vina e dimrit është perioda e virozave që prekin rrugët e sipërme të frymëmarrjes. Këto viroza na vinë rrotull të gjithëve, sepse në radhë të parë temperaturat e ulta bëjnë që imuniteti i organizmit të ulet dhe përpasojnë e jemi më të predispozuar për të sëmurur. Një faktor tjetër që ndikon negativisht në uljen e rezistencës, pra të sistemit ton imunitar, është edhe mungesa e rrezeve të ngrohta të diellit. Një person i rritur zakonisht mund të infektohet nga një virus 2-5 herë në vit, ndërsa fëmijët, veçanërisht ata që frekuentojnë mjediset të përbashkëta, si qerdhe, kopshte apo shkolla, mund të sëmuren nga gjendje të ndryshme virale edhe 10 herë brenda vitit. Kjo ndodh sepse të veshlit kanë një sistem imunitar më delikat. Ekzistojnë rreth 200 viruse që qarkullojnë gjatë periudhës së dimrit. Nëse jeni sëmurë me grip dhe mendoni që po kaloni simptomat e tij, një viroz tjetër mund t'ju godasë përsëri. Antitrupat që zhvillon organizmi kundër virozës së parë nuk mund të të mbrojnë nga një virus i një lloji tjetër që vjen pas tij. Duke qenë se në këto kushte edhe imuniteti është i dobësuar, predispozita për të sëmurur sërish është më e madhe. Ndërsa viruset janë të llojeve të ndryshme, simptomat, pra shenjat, i kanë thuajse të njëjta dhe ne shpesh kujtojmë se na është rikthyer virusi që sapo kaluam, kur në fakt jemi prekur nga një virus tjetër. Por edhe pse jemi kaq shumë të kërcënuar nga virozat, nuk ka ende një preparat mjekësor specifik për trajtimin e tyre. Ajo çfarë dihet me siguri është se në të tilla raste, rekomandohet përdorimi i vitaminës C dhe lëngjeve, pasi ato rrisin rezistencën e organizmit. Rekomandohet gjithashtu përdorimi atyre ilaçeve të quajtura analgjezike. Mjekët ndalojnë kategorikisht përdorimin e antibiotikëve në këto raste, pasi shpesh ndodh që pacientët i marrin ato pa rekomandimin e mjekut. Ndër analgjezikët e zgjedhur dhe të preferuar që lehtëson ndjeshëm simptomat e virozave stinore, si dhe të gripit stinor, është acetamoli. Acetamoli është një preparat mjekësor me veti antipiretike dhe analgjezike. Përbërësi aktivi i tij është paracetamoli. Ky preparat përdoret me efikasitet për trajtimin e dhimbjeve të trupit si dhe temperaturës së lehtë dhe mesatare. Acetamoli në treg gjendet në dy forma, në formën e tabletave 500 mg-she dhe në formën e acetamolit me pika nga goja. Adoleshentët nga 12 deri në 18 vjeç mund të marrin një tabletë acetamol çdo 4 deri në 6 orë, por nuk duhet të i kaluar asnjëherë doza ditore. Fëmijët duhet të marrin dozën e acetamolit të rekomanduar nga pediatri dhe të llogaritur sipas peshës së tyre trupore. Acetamoli nuk duhet të konsumohet në rast mbindjeshmërie nga përbërësit e tij aktivë.